Ok, po në një farë mënyre e gjithë kjo situatë e brendshme në Partinë Demokratike shkon në favor të shumicës qeverisë, drejt për drejt zotit Rama. Sepse po ti referohemi zgjedhjeve të fundit të pjesme lokale, debati që u bë midis jush solli fitoren e pashqetësueshme të kundërshtarëve tuaj politik. Unë mendoj që në këtë kohë duhet jemi pak më të matur. Unë jam antar i Partisë Demokratike që thashë në themelin dhe si jam antar as një partije tjetër. Dhe nuk kam pas kur interes, pra respektoj kryetart, po kur s'kam pas interes, sepse ne kemi atë vizionin ton që t'jem pjesë e Partisë Demokratike, t'jem pjesë e djathës. Pyetjen para që bat ishte që Zoti Berisha për mua ishte i domosdoshëm në to momente, jo i nevojshëm. Ju la shansi Zotit Basha, nuk dindi, sepse nuk diti si ta zhvillonte. Unë nuk jam antar i partisë, po jam dakord me faktin që nuk ishte në lartësinë e detyrës. Nuk ishte lartësinë e duhur dhe e dyta edhe estetikisht nuk kishte, nuk e ndjente, sepse erdhi nga Kopi, u ba ministër, Kopi, këthe u Berishën pushtet, ama. E, ajo, shiko, e ishte frymëse, nuk ishin 10 vetë atë Kopit. Besoj që ideja atit ka qënë, po. Ato të Kopit të gjithë që hynen, ashtu dolen, morën nga i licenës, banën nga një universitet dhe u ba, vetëm kjo përfitoj, që u ba ministër. Ma shpejt dolen se sajnë. Me gjitha të ishte, jam dhe gjuhës racional, ishte strategia e rikëthimit të Berishës në pushtet. Në 97-ën ju se keni arruar, se s'kini si ta arroni, askush nuk e mendon të Zotin Berisha më në pushtet. Me Kopin dhe me deklarata që bëri edhe në politikën e jashtme gjatë ekzekutivit të tij, u rikthye në pushtet. Ka thënë që mund të përsëritet. Janë edhe punë strukturave në përgjithësi, masa dhe modele zgjidhen. Ja për shembull, modeli konservatorizmi që u bë para disa ditëve, ja të ishte një format Por nuk të afrojnë më këto hyrje daljet. Nuk, domethënë për popull njerëzit kërkojnë njerëz intelektual, njerëz që duan vendin, se ne për këtë kemi vujt. Sot po vjedhet të gjithë Shqipëria. Po vjedhet nga i pari tek i fundit, është kthyer nëprona të vogla, gjithë secili luan sipas atij pashallëkut vet, apo jo, për këtë po vuajmë. Atë e për mua personalisht, edhe për këtë lëvizje që kena bërë si grupin ndërtorin 90, edhe për këtë jemi të ftuar, mendoj që e vetmja shpresë për të djathën shqiptare, sidomos për Partinë Demokratike, sa ato do bashkohen në një moment, se s'ka nga shkojnë, nuk bëhet fjalë për një dy persona që duan apo s'duan, e vetmi vend ku mund bazohet ose mund t'i afrohet është grupimi 10-19, se janë me qindra studenta, me mijë studenta në gjithë Shqipërinë dhe e gjithë Shqipëria i respekton sepse jemi të vetmi që nuk kemi marrë përsipër ta shkepim shtetin, se po ata në mënyrën e shkodranit. Po, okay, megjithatë sfida është e madhe sepse divergjencat tuaja mund të sjellin ose gjasat janë që të sjellin fitoren e socialistëve. Ju si e interpretoni në opinionin tuaj? Shiko, ne e kemi thënë edhe më parë në këto emisionet, mendoj që është pak sa egzageru me kjo ndarje, sepse më tepër kriza është tek leadershipi, se sa tek strukturat, apo dhe të bazat, bile së fundit po shohim edhe dinamikat të reja pozitive që janë për të inkurajuar dhe për shëndetur, nisë edhe nga këto sfidat elektorale, ku shohim edhe përfaqësues të grupimit tjetër të cilët janë atashuar edhe pikë shtabeve elektorale për kandidatët që kanë dalë nga primaret, ëh, kanë parasysh një numër deputetësh të cilët tashmë asistojnë dhe janë pjesë e prezantimit të këtyre kandidatëve. E fundit ishte edhe për të inkurajuar dhe prezenca e deputetit të Peqinit, zotit Dash Sula, ku ne kishim një takim informal. Mi fjallë aty që do në qasë që ati është përbashkuse dhe përgjëra një një për i qartë apel, zotit Berisha, është babaj, tha politik, dhe ka përgjësin më të madhe. Po, e ka përmendë dhe këtu, nuk ka liju në asë një rast që të dalin dhe kandidatura për te kandidatura që janë afishuar primareve. Dhe ai ka kontributin e vetë në këtë drejtim për dhe ka dhënë sinjale bashkimi. Grupimi tjetër ka një lloj krize dhe morale në vetvete, sepse ka një gap midis vendimarrjes që merr një antarësia kryesia e emëruar, përkundër një vullneti dominues që kanë deputetët apo grupi parlamentar i atij vendimi që nuk janë sinkron.
dhe ne kemi shumë emra për tyre të cilët dalin kundër vendimarrjes që merren dhe janë mështesin kandidatuar të dalë nga Partia Demokratike nga primaret, ato që kanë dalë nga primaret, sikundër një numër i madh prej kandidatësh propozuar tashmë janë ndërhequr. E fundit ishte edhe kandidati i Bashkisë Krujë zoti Sheta, ka pasur i Borës zoti Bruka, i Marku i Leçës, i Kurbinit, e shumë e shumë të tjerë. I Korçës gjithashtu. Korçës Gjergji Gjata e shumë etap, sikundër mendoj të edhe dinamikat do të jenë të tilla saqë do të vijë në një përbashkim të këtyre sepse ato do ta shohin veten se do të ballafaqohen me sfida të cilët do ta kompromentojnë veten nëse do të shkojnë më fund deri në fund të këto sfidave. Lidhur me pyetjet që thot për Berishën, fjalë siç e tha dhe Beni, dhe jeti që edhe si rrëdhoi domosdoshmërisht që kërkonin zhvillimet e brendshme për anë të partisë dhe Partia Demokratike po ballafaqohesh me sfidën e ekzistencës vetë, sepse Basha më të vërtet po është bën të partinë.